Deklarimi i një variabli duke përdorur const. Përdorni gjithmonë const nëse vlera nuk duhet të ndryshohet. Dy variablet çmimi 1 dhe çmimi 2 deklarohen me fjalën kyçe const. Vlerat e çmimi 1 dhe çmimi 2 nuk mund të ndryshohen. Variabli total deklarohet me fjalën kyçe l. Vlera e total mund të ndryshohet.